Kojim youtubera, kojim gamera mi sarat në Gamecast TV, unë jo meci shumica për juve. Kanë thonë, kërë këmë qitat video, atë ja ndryshojmë emnin në channelit. Kanë thonë mi alonë Gamecast TV. Qështu që, na dëna mi a gjujt një sy që aty që aty në komenteve shpejt e shpejt. Edhe, mas pari para se me këqyr ju qëtë video, dhe shta mi më thonë se sot hinë veç kjo video, ku me shku ka gjasht me marë gagen. S'ko me pas kohë tona me ndrejsh video, se dhe iso vjenaje, dohet me nejt, nështë edhe me dal me pi kafe. Edhe shumica për juve ka thonë pse s'po vazhdon me lujt Resident Evil 7. Nuk kom vazhdu me lujt Resident Evil 7, se kur jom kon të e lujt, i kom thonë gages këti të zakit, kush më tim kush është gaga, është të zaki, i kom thonë se dona me jom të e lujt Resident Evil 7, a i ka thonë për një 2-3 dit vi une, mos posto mo video e vi e lujmë bashkë. Ta shune që 2-3 ditë s'kom postu video hish me Resident Evil 7. Qështu që edhe ma mirë është ta shtu kur vjen aje ullet nga të meje. Edhe lujmë bashkë. Edhe këshyrim reagimin kur tutit aje, kur tutit na une. Këshyrim që është edhe fej qësh bohët aty. Edhe ma merë mendje se është shumë ma mirë që ashtu. Se si kur e lunë vetën, normal, perfekt është kur lunë, lojnë a horror, po kur ishe atë njerin që shtutit edhe që shpo reagon, po tashna pjagjujmë pak synin që ti komenteve, që rejë 1427 komente, në qështu që s'ko mujt me këthy, se shumë po mvynë, kur po i në channel të emin full komente, qështu që se këtu veç pjepim një sy shpejt e shpejt, edhe ta manë e shini edhe emin që ju del aty edhe të lidzojmë që po thot kjo jo mos janë ndrysho emnin kjo Gamecast TV, emnin e channelit bëj Gamecast TV, Meci Gaming, Gamecast TV, Gamecast TV t'i gafi shu ke ndrit je kani ganit ju mas një aty video keni mu kon youtuberat më të vjetër se kanë mu shtu youtuberat si ju më të vjetër, nejse ato e dim se kanë mu shtu plot Meci qysh me bërë share lojrat në Xbox, po muj me këthy përgjigje, na i nëjo aty këtu e krejmë, Gamecast TV, Gamecast. Mëndimi jemë për me jalon emën o Gamecast TV me cëtë. Ta shune ju kalëzë juve që ku mëndu une, une ku më thonë maka herë për që atë senda, mo ju spjegoj edhe një herë që tu qenë video. Mëndimi jemë është kur rritëm ma shumë suba, kur i bojmë 56.000 e qelje dhe një channel ku shumica për juve kanë qef me më po qa po boj për dit e qelje normal vlogs edhe aje channel ku me pas emin veç Meci, du me thonë këto ju kini votu edhe ma shumë ti kini shku Gamecast TV, Gamecast TV shumica për juve, du me thonë 60% kanë shku Gamecast TV. Këto pak procindja tjetër ka thonë Meci edhe kanë qitë do emna tjera që tu që mundeni me po edhe emnin e juj ju del këtu që ta edhe e pun po pak mu po edhe kush po komenton të une t'ju reklamoj pak edhe juve mirë është me po vetën në video të teme edhe që Gamecast TV Meci këj me ditësëja nuk di pse me ditësëja Gamecast TV, Gamecast Le Meci Legim Kapshet Meci Gaming po po bëje gare kisha thonë milion Gamecast TV, mirë Gamecast Apshe shumica kanë thonë Gamecast TV që po më pëlqen edhe një met e kësha ndru me Meci atëre i shkon diqka e jemja diqysh mu përshtat 100% me mu kjo Gamecast TV i bjen të aman channel e une jëmë të punu aty në channel din që shtu për bjen edhe normal që e mune e channel jem është, po që Gamecast TV, Gamecast TV, Gamecast TV edhe sot kena me re 20.000 ishin, fajm derit shumë luj Black Cop, Black Rose edhe Resident Evil 6, Resident Evil 6 jo, shtoshin e vazhdojmë nesër GTA Agora Challenge me Gagen gjithë shka ku me pas, veç këshyre një qëtë video nëse e kini këshyre du me po që e kini prek lojkin, mos arot ti që e këshyre bashkë du me bo diqka, ti që e këshyrë prek e lajkin, këshyrim sa lajka po bunë. Mos priton, nëse ki adres normal. Qërë Gamecast TV, shumica për juve Gamecast TV. Resident Evil 7 që s'po thonë vesh për sot është i 7, i të manë Resident Evil 7.
teti, nunti, reti, qëto 2-3 dit, normal se i ngëto, normal se i ngëto, goti qdo dit, edhe Resident Evil shto që i kome i, kena me eksploru, mu isha me bo aty këtu në i video, që shme tut, gogen, që kur të lujt me tut, me këcy, challenge-a të le fare ka me ardhë, kini me bo kom i u pëlqy, me cile Game Cost TV, qërë këj fisnik gashi ku je më loti, a e dini ju se që këj fisnik i më përcil, s'po thëm s'di e këm pas, s'po di veç njën drët paru e është, Game Cost TV, Susan, Sex TV, jo bre o kam di, jo, a e dini se që këj kam di e o bashk kam di, a e dini ju, bonin i subscribe, ja sa, edhe që e blena lujmë Vash Dogs 2 nuk e luj se nuk po më pëlqen loja. Krejt koncepti lojës nuk po më pëlqen. A i se cila lojo mirë me lujt, kur e lujnë normal se të pëlqen, po mu nuk po më pëlqen, për veti. Se me ardhë një loj kur u dole 2016, Vash Dogs 2-shi e GTA-ja 2013, edhe që është do në mere shpula, shkelma, qaproza, kokola, që është do që mi thonë, o tu e re GTA-ja, tu e re Vash Dogs 2-shi, nuk di pëse ndash për grafik, ndash për stabilitet, për me gra kjerë, ndash për shumë sende. Kur po thëmë për grafik, GTA-ja e ka 60 ngjyrat, në Vash Dogs ja kanë bënë ngjyrat, ja kanë bënë ngjyrat pak ma të thesta, që ta ja do këtë ma mirë, a më përgjësi ku shëllun GTA-në full, edhe ja shenë ato detajet GTA-ja që i ka ekstrem të bomë, që e ka Game Cost TV, me që Game Cost TV. Edhe, o pek po më vinë komente, a jeni përlo me këta youtubera tjerë që s'po boni mo video, që po boju në një Xbox, nuk është që shtu po që një 4-5 dit shumë i nga shpërndat, diqysh, jo aj po ka pun, jo kjo po ka pun, jo kanë mu qunë me shku në shkollë, që ta edhe e nga shpërndo, po shumë shpejt vinë edhe videot mira, gara, e normal duhet me bo atë videon edhe po vesni shumë, ajo vrasja e presidenti që ku mu bo shumë shpejt, po duhet mu mledhë, edhe na s'kem kohë, sune me gjithë qef që tash isha ullë, që tash, për shambull, gjatë ditës, isha ullë edhe me këshyrë me bo nga i video, po nuk është shukë jo është të punë, gafi jo në shkollë, do këtë këtë vakë, qëta shësaj ka kry, ka një është diçka tu marrë me punë, e ndriti s'dijeta s'ka është, në është ta di ka në honë, se ati nësi dijet ka është, a në mars, qështu qa që s'ka shonsa, që ta edhe, kur po jeni Xbox, pisho 3-4 vetë, edhe jena të lujt një loj, pse mos me ngjiru unë ato, kur jena të lujt, pse mos me ngjiru, qështu që mos me ndoni, as mos e qoni, meta tona se jena përlo, nuk jena përlo, me kërkon i du këta youtubera ton, një hozemën. Edhe, që, apo shë, si që shkom thonë, shumica, une me pa bo që to me pa lidzu, një ka një që shtu që, a mo veç ta shkom i afu që shtu që shpet, dhe të shkon të poshtë, sa me pa edhe em një uj nëse ki komentu, edhe, që, ta përfundojmë këtë video, se duhet mu bo gati, duhet me shku, e boj edhe vlog, që nesër ose në pas nesër kini me pas vlog, unë të shku, me marrë vlogën aeroport, kejtë ku mu konë mirë, ku po dani ju ma mirë se te Game Cost TV, ku po dani, une ju, ati që shë jam une jam sikur me marrë një deg, e ekipa rojet që shiko, që ashtu në fillim, hin rojet, edhe e hin ka trupi i pëmes, degës, edhe shpërëndana në tona unë. Kupëtan, shpëndon ato na unë, gameplay, vloga, challenge, anë i tash që shkan me ardhë dojtë do sende treja, kini me po, shumë. Leja u Start Gaming TV, u Start Gaming TV. Me që vazhdoj Resident Evil, ka dalje se vazhdojt Resident Evil, iqë mës tja undim. Veq shkojmë dejnë fundë, që tynve komenteve, që shtu që, se s'po muja, aja, përshë sa njerë jo. Që e me mos e ndërsho, se me që temin ki fillu, mire ki ti. Bleja Xbox One, Scorpio se është gati si PC.
Xbox One Scorpio e ka 1070 në mrenda, pa ndo karteli grafikin. Baba është. Më sëmë vetë një qëto pytje që po thu për këtë PC, që po thu për atë PC. Së di, bleni vla një PC që ka është. Veç është seria, që shke ajo, këm haru, 4 core. Ose është seria i3, i5 ose i7 për mbi 4 giga, 6 giga RAM, 1 giga kartel grafike edhe i luni lojnat, pa pik problemi. S'po thom ultra, veç mi lujt i luni. Game Cost TV, Game Cost TV. Ma mërë jo hos zemrën, po të nua jeni. Pak u vanu kjo video, se qëtash është 15.3 që jom të e bo une qëtë video, qëtash. Tash deri sot, të boj une këtë video, deri sot e uploadoj, une veç duhet me hec. Qështu që duhet shpejt e shpejt mi u kalu, qështu qërë një sa komente është. Kjo është veç në qëtë faqe qëtë komente. Me mija komente ndalin, ju duheni me më kuptu se... Pasha, zotën, besomni nuk është mos sikur në fillim, hajt po më vind 20-30 komente, po pikthej, shumë mos zorë, se unë dej së i video 3, a besomni se po më komentojnë video 2-3, para me do kur pisho qëtash që e kumë pa bo giveaway me CD-ja, kur pisho qëtash, ej, tha lidzo ma emnin, ej, thu ma emnin edhe mu, që është më thamë të thonë emnin ajo, ka ndodhë para një vjetëve, shumë fajmë derit për këto komente, vazhdojnë, jeni ma të mirë, jeni ma të mirë, së po kom fjallë të mira, mi u përshkru kush jeni ju, ju jeni pjesë e jemja, si gati gjdo video që e thonë, fajmë derit që jeni pjesë e ti që channelit, shumë fajmë derit, shumë fajmë derit, që shumica kanë thonë Game Cost TV, do e do me CTV, unë zdi sa komente është këtu, pësi që shëshini, nuk po kom, kohë une qëre, veç dush me shtyp me shku të poshte. Qëre, sot dush, mos preke dikur që se ka po emnin e vetë, se shpeti më shku, po normal edhe një, sa po më vinë, edhe një javë, më qelet live-i, po du me lidhë kamberën kështu edhe du mu ndalë me juve, që aty që në live, po kom qef me folë direkt kështu me juve, me më qitë pytje edhe në Instagram po i shpesh, Amel_DA, kush s'ma ka bo Instagram follow dhe t'ma bon follow, Amel_DA, jëm t'u bo live gati për gjithë dit, aty. Edhe mund, bo aki ka dyer ditje, se zdi, pse janë isa që ty me i live i hupa një dit, zdi sa i hupa një, një ore, diçka i hupa, qështu që, me një 60 vetë jëm kon t'u më përcil, tëri farë pytjeve, qështu që shok, më mërmendje si u ka pëlqy që kjo video, mosër në boshe like, komen, nuk di për ma vo nako me pas video, nese mbri me bo në një shpejt e shpejt me moca në gëtë aje bëj, nese zbëj që ku i kini qëtë video në fundit, në gëtë asë këqërni edhe shijem video në arshme.